Motër, është vonë këtu, qyteti nuk fle kurrë, por unë sonte po mendoj për ty. Nuk e di pse, por sa herë lodhem shumë, mendja më shkon tek shtëpia. Tek oborri ynë, tek zëri yt, ti gjithmonë ishe më e fortë se unë, edhe kur ishim fëmijë, kur unë zemërohesha për gjëra të vogla. Ti më thoje, mos u mërzit vëlla, kalon. Sot jam larg, dhe ka ditë që më duket sikur po humbas gjithçka që lash pas. Më fal që nuk jam aty, kur të duhet dikush të të mbrojë. Më fal që nuk jam aty, kur nëna ka nevojë për ndihmë. Më fal që mungoj në ditët e tua të rëndësishme. Ndonjëherë pyes veten, apo mërzitesh, apo si po ja kalon. Do të doja të isha atje e të çmallmije jo vetëm nga fotografitë. Motër, mos mendo kurrë që u largova sepse desha të iki. U largova sepse doja të ndërtoj diçka më të mirë për ne. Por e vërteta, asgjë këtu nuk e zë vendin e një bisede me ty në mbrëmje. Asnjë sukses nuk e zë vendin e një përqafimi nga motra ime. Nëse ndonjëherë ndihesh vetëm, mbaje mend një gjë. Ke një vëlla që, edhe pse larg, do të linte gjithçka vetëm për të të parë duke buzëqeshur. Një ditë do të kthehem dhe nuk dua para, as duartrokitje. Dua vetëm të të përqafoj fort dhe të të them sa shumë më ka munguar motra ime. Të dua, më shumë se sa kam ditur. Ndonjëherë ta them.